Përshëndetje miq, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Armal Peçin për të diskutuar fare mbi zhvillime dhe ngjarjet më të fundit, ngjarjet të cilat lidhen drejt për drejt mbi aktualitetin politik. Fokusi do të jetë Maqedonia e Veriut. Në fakt, mësimet apo dhe shembullit ata dhanë, por dhe mësimet se si qytetarët të ndëshkojnë kur ti nuk mban premtime. Në fakt Maqedoninë e Veriut konkretisht brenda ditës doli dhe rezultati, por në anën tjetër VMRO DPMN e Mickoskit ka arritur një fitore të thellë dhe bindshme. Në anën tjetër kemi humbjen e lidhjes social-demokrate, por gjithashtu shikojmë dhe faktorin shqiptar apo partitë shqiptare, të cilat qoftë Fronti Evropian që udhëheqi nga Ali Ahmeti me 18 deputet, por dhe surpriza vlen. Them surpriz koalicioni vlen për shkak se ishin vetëm 4 deri në 5 funksionar dhe ish funksionar dhe të qeverisë së më pashme apo të koalicioneve me BDI-n, të cilët kanë arritur dhe jo vetëm kanë arritur, por të marrë një rezultat shpresdhënës, të paktën sipas tyre 117.000 vota, të cilat përkthehen deri diku në 13 mandate, por të paktën në bashkëbisedimet që unë kam pasur me njerëz pranë koalicionit vlen, po synojnë dhe mandatin e 14. Për diskutuar në fakt për këto çështje, si shkoi zgjedhja, çfarë ndodhi, si që e gjithë situata dhe çfarë do ndodhi tashmë që me shumë mundësi dhe jo vetëm me shumë mundësi, por të paktën dhe sipas ofertës publike që ka bërë Mickoski për një aleancë me Vlen, duket se partia e Ali Ahmetit, BDI-ja, do të shkojë në opozitë, por me vete do të ketë Mendu Thaçin, do të ketë Ziadin Selën dhe një sër të tjerë funksionarë cilët kanë vitet, cilët janë aktive në politikën e Maqedonisë së Veriut. Për të folur për këtë çështje, në fakt do të kemi në lidhje Skype gazetarin e njohur zotin Nasir Selmani. Zoti Selmani, përshëndetje. Përshëndetje Ermal, të lutem më drejtohu si Nasir, jo ne jemi kolegë, po. S'ka nevojë që... Dakor, ju falenderoj shumë. Nasir, qofse ne prekim zhvillimet më të fundit, rezultati doli me njerë, një fitore e thellë e VMRO-s dhe PMN-s, edhe pse pritej si pas zgjedhjeve presidenciale, në fakt që u bën raundin e parë, tashmë çdo gjë është konkretizuar, ju vetë si e pa dhe ishte një proces i qetë, pati kontestime dhe më pas çfarë mësimi dhanë qytetarët Maqedonisë politikës? Me njerë të them një fitore e thellë e VMRO-s, sësh kjo aqe edhe e rëndësishme, sa që sepse VMRO-ja edhe në cikle tjera zgjedhore ka ditur që të marrë mandate, edhe më tepër mandate, për shembull në një cikl në vitin 2014 ato morën 63 mandate. Por ajo që është e veçantë për këto zgjedhje është debakli, humbja e thellë që pasoi partia në pushtet Maqedone, lidhja social-demokrate apo ish komunistët. Dhe faktikisht në blokun Maqedon është krijuar një disbalans shumë i thellë. Raporti është 3-1. Mickoski, VMRO-ja Mickoskit ka marrë 59 deputet, ndërsa lidhja social-demokrate ka 18. Dhe të është një disbalans i jashtëzakonshëm. Ka dhe një sjarrit pozitiv, shqiptarët kanë marrë 32 mandate, që është, besoj se është maksimumi që mund të marrin shqiptarët. Por ajo është, të shqiptarët gjithërë është kjo debati, kush fiton, kush humb. Besoj se është me rëndësi të thuaj që Fronti Evropian ka fituar edhe me vota, ka fituar edhe me mandate. Si duket, strategjia e tyre që të krijoj një koalicion të gjerë me parti shqiptare, me partit komuniteteve të vogla, si që janë Turshit, apo Bosnjakët, apo Romët, si duket funksionoj. Por, në anën tjetër, u besoj se edhe Vlen nuk duhet të jetë i dëshpruar, në një, të themi të jemi sinqert, në një betej të pabarabart, në kushtet të pabarabarta, kanë arritur të marrin 13 deputet, që mendoj se mjaftojnë që të jenë pjesë e qeverisë Mickoskit. Dhe kjo mjafton që të krijo qeveriere, po ajo që është edhe më e rëndësishme, mënyra apo mendësia politikat që do t'i udhëheq kjo qeveri do t'jenë më të rëndësishme për atë se kush hynë në qeveri apo kush do jetë në opozit. Si duket opozit, BDI-ja do ngeli në opozit, është kjo përshtypja ime për dy arsye.
E para është se vëmëroja gjithë retorikën, gjithë narracionin për këto zgjedhje ka pasur anti-BDI, ndërresht është anti-shqiptar, sepse kur ata kur flasin për BDI, BDI-ja janë përfaqësues shqiptar, kanë qenë në qeveri. Ndoshta këti narracioni i kanë ndihmuar edhe vetë drejtuesit e BDI, sepse gjatë qeverisës kanë demonstruar një arrogancë të panevojshme në raport me Palën Maqedone, e detyruan lidhjen socialdemokrate që të ndaj pushtetin gjysmë për gjysmë, gjysmë e ministrave ishin shqiptar, kryeministri tekniku bë shqiptar, do të thotë dhe Maqedonasit këtë e perceptuan vërtet si kidnapim të shtetit nga shqiptarët. Dhe VMRO-ja shfrytëzoi me mjeshtri këtë, tha hajde ne të mblidhemi, t'a kthejmë shtetin juve dhe t'a bëjmë Maqedoninë sërish krenare. Në fakt, Nasser, në qoftë se ndalojmë dijes, në qoftë se ju ndërpreva narrativën. Jo, okay, është. Sepse doja në fakt ju prekët diçka që tha faktori shqiptar mori maksimumin. Në qoftë se do të ishin bashkë dhe do të kishe një frymë më unifikuese, mund të arrinin të merrin më shumë se 32 deputet, si e shikoni? Të jemi të sinqertë, Ermal, edhe kolegë tjerë më bën të njëjtën pyetje. Mendoj se nuk është racionale shqiptarët të unifikohen dhe të kenë një parti ose një blok shqiptar, sepse kjo në mënyrë të detyrimisht do të çojë edhe në unifikimin e Maqedonisë dhe edhe ndajnë në dy kampe pastaj brenda një, duke qenë se janë pjesa më e madhe e popullsisë. Qof maqedonësit, qof shqiptarët dhe ndajnë dy kampe. Një unifikim i shqiptarëve do të çonte edhe në unifikimin e Maqedonisë. Ju përkujtoj luftën e vitit 2001, shqiptarët u bashkuan, për në anën tjetër u bashkuan edhe Maqedonisit. Besoj se nuk është në interesin e shqiptarëve që kështu sa për sy e faqe themi që jemi bashkë. Ajo që ka rëndësi për shqiptarët, partitë shqiptare ose dy bloqe që janë krijuar, që mendoj se është pozitive, të merren vesh për politikat, për qëllimet strategjike të shqiptarëve. Ata për shembull mund të vendosin 2-3 çështje që janë veçanërisht të rëndësishme për shqiptarët dhe të angazhohen që bashkë të shtynë këto agjenda, pavarësisht kush do jetë në qeveri. Unë më tepër jam i thtari asaj që të merren vesh për platformën, se sa të jenë bashkë, sepse po të jenë bashkë do shkaktojnë reagim, do të ketë reagim edhe nga pala tjetër. Nëse, po, jo, do doja në fakt ju pyesja, në qofë se qëndrojmë në këto linja, edhe për çështje parë, partitë shqiptare tani mund të kushtëzojnë VMRO, DPN në ndonjë aleancë të tyre, apo e kanë të pa mundur? Në aspektin formal, jo, sepse ata do të përveç 59 mandateve që kanë marrë, do përfshin edhe një parti tjetër Maqedone, e cila ka 4 mandate, dhe ata e kalojnë pragun prej 61 deputetesh dhe kanë shumicën në parlament. Por besoj se formimi i qeveris pa një parti shqiptare brenda është i rrezikshëm. Dhe Mickovski dhe partia e tij e din që një precedent i tillë nuk do kalonte dhe besoj se kjo lloj qeverie nuk do të merrte as pëlqimin në faktorin ndërkombëtar. Ju dini se si në Shqipëri, si në Maqedoni, pa një okay nga faktorin ndërkombëtar, qeveritë as nuk mund të formohen, as nuk bien. Do thotë, thuaj se mundësia që Mickovski të formojë qeveri pa shqiptarët është zero. Po ajo që mua më shqetëson është mos koordinimi i partive shqiptare. Do të thotë, pavarësisht kush do jetë në qeveri, të dyja bashkë është pak e besueshme të jenë, edhe fronti, edhe vlen, por të paktën të merren vesh që agjendën shqiptare, kështu të them, shkurt ta promovojnë dhe ta shtynë në qeverinë që do ta drejtojë zoti Mickovski. Sepse në këtë mënyrë forcohet pozicioni i partisë shqiptare në pushtet, apo i koalicionit shqiptar në pushtet. Nëse nuk do tjetë kështu, atëherë unë parashikoj që Mickovski partinë që do ta merë shqiptare, do ta djek shumë shpejt, do ta konsumoj, dhe në vitin e arshëm kemi zgjedhjet lokale,
besoj se mund të shkojmë jo vetëm zgjedhje lokale, por të kemi edhe zgjedhje parakohshme parlamentare, kur Miskoski do të dojë që ta forcoj mandatin, të fitoj bashkite kryesore të vendit, por edhe të shtoj numrin e deputetëve në parlament. Kjo nuk është një strategji që se ka bërë VMR-ja. Nga 2006-a, kur ka ardhë në pushtet Gruevski, deri në vitin 2017-16, kur ranga pushteti, ne në çdo 2 vjet kemi pasur zgjedhje parakoshme. Sa herë kur kishte diçka, do një çështje për të zgjidhur, për të shmangur këto zgjedhje, ftonte në zgjedhjet parakoshme për të dëshmuar Maqedonasve se ja, nuk, ne nuk pranojmë shantazhin, kërcënimet, kushtzimet nga faktorët ndërkombëtar dhe ne nuk pranojmë që të ndrojmë emrin. Ishte kjo ky kushti kryesor që Maqedonia të antarësohet në NATO. Do thotë në vend që të kryenin punë që të ndryshonin kushtetutën dhe të hynin në NATO, ata shkonin në zgjedhje. Dhe mua nuk do të më çudit nëse VMR-ja do të zbatoj të njëjtën strategji si që ka vepruar në të kaluar. Nasir, në qofë se që ndrojmë në këto zhvillime, mund të ketë dega apo rejnë të paktën që Gruevski mund të ketë hedhur brenda VMR-s dhe PMS dhe mund të ketë të njëjtin rrezik të politikave të ti që mund të ndjeki Mickoski? Unë, shiko, mundësi gjithëherë mund të ketë, për unë, mbas asaj që unë di, dhe unë mund të vlerësoj, Gruevski nuk ka kur farë ndikimi tek Mickoski. Dhe kjo është e qartë. E dini pse? Se para 2 vitesh pushteti, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, partia që humbi në këto zgjedhje, dhe BDI-ja deshën mendimin e Gruevskit të bën një puç në parti Mickoski. Do thotë Gruevski ishte si plank prishës në VMR që ta rrënojnë Mickoskin dhe të vënë një kukull tjetër në VMR. Ju pyes sepse në përgjithësi në Shqipëri këto lajme nuk qarkullojnë. Edhe unë isha ndjenit të kësaj ngjarje që ka ndodhur para disa vitesh, por ju pyeta vetëm për të pasur dhe një sqarim edhe për opinionin publik, sepse këtu edhe opinioni publik ishte mbushur me tezat që VMR, DPMN e Mickoski të shkundër Kosovës, të shkundër... Ja. Ja. Kjo është... Shiko, është unë e kuptoj këto narracione për hapën hapsirën shqiptare nga qarqe që jam bajnë ison BDIS. Deri në atë moment, dhe shikoni, ata do t'jam bajnë ison BDIS deri në atë moment që BDI-ja hynë në qeveri me VMR-on, dhe pastaj VMR-oja është evropian, është, nuk është nacionalist, është e mirë, është, e kuptoni, dhe thotë, këtë narracione përdorin që ta satanizojnë VMR-on, që detyrojnë të pranoj BDI-n në koalicion. Për shtypja ime, bindja ime, nga ajo që unë e di, BDI-ja nuk do t'jetë pjesë e qeverisë, sepse e thash, VMR-ja fiton zgjedhjet me këtë narracion ndaj votuesit Maqedonë, se BDI-n do t'a çojmë në opozitë. Dhe të paktën pas këtyre zgjedhjeve, BDI-ja do jetë në opozitë. Për sa kohë, është çështje që mund ta diskutojmë pastaj. Për kursin politik të zotit Mickoski, është një çështje që duhet ta shohim. Do të thotë, nuk mund ta paragjykojmë. Sigurisht që nuk është nën kontrollin e Gruevskit, por unë nuk jam shumë i sigurt që pala Maqedone nuk e ka kuptuar që duke kundërshtuar integrimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian, i bën mirë kauzës Maqedone. Mendoj se shteti i kapur apo shteti i thellë apo establishmenti si ta quaj i përdor këtë çështje kontekstet që i kanë me fqit që të pengojnë reformimin e vërtet të Maqedonisë, veçanërisht në fushën e drejtësisë, luftën kundër krimit dhe korrupsionit dhe kuptohet çështja e zhvillimit ekonomik, sepse partitë Maqedonë, establishmenti Maqedonë, jemi të sinqertë, kontrollon 100% vendin. Dhe ata mendojnë se nëse Maqedonia demokratizohet dhe e humbin kontrollin 100% që e kanë ndaj gjyqësorit, ndaj prokurorisë, ndaj nuk e di ekonomisë, ndaj do thotë ndaj gjitha sektorëve të rëndësishëm të ekonomisë, do dëmtohen Maqedonasit. Unë jam i bindur se përfshirja bullgarëve në kushtetutë është në të mirë të kauzës Maqedonës, sepse ata gjithë luftën e bëjnë për dëshmuar se nuk janë bullgarë, okej?
Atëherë, nëse e hynë bulgarët në pushtetut, janë bulgarët dhe makedonasit, dhe kjo është mënyra me mirë që të bënë distinkcionin, se ka bulgarë, por ka dhe makedonas. Atëherë, pëse gjithë kjo kundërshtim për të... Edhe kjo është sfida me madhe që ata do kënë tani. Dhe kjo është nga sfidat, kjo do jetë një nga sfidat më të mëdha që do ketë VMRO të përmeje. Po, nga ajo që unë sa di, unë mendoj se VMRO-ja deri në zgjedhjet lokale të vitit tashëm që do mbahen në vjeshtë, unë besoj se VMRO-ja nuk do të hyjë këtij risku, nuk do të bëjë ndryshime të kushtetuese pavarësisht presioneve që do ketë. Eventualisht me një mandat të ri dhe edhe më të fuqishëm se ky që e ka, pas zgjedhjeve lokale që besoj se do jenë edhe të parakoshme parlamentare, eventualisht atëherë mund VMRO-ja të hyjë në negociata me bashkësinë ndërkombëtare që të ndryshohet kushtetuta dhe të nisen negociatat. Unë dyshoj që ndryshimi i kushtetutës do bëhet para zgjedhjeve lokale. Në fakt, nëse qëndrojmë në asnjëherë tek pjesa e koalicionit vlen. A mund të jetë Arben Taravari një yll në ngjitje në politikën apo do thoja politikën maqedonse nga faktori shqiptar e shikoni të mundshme? Për shkak se ai ka mbajtur poste Taravari, shiko, Arben Taravari ka bërë disa veprime shumë të guximshme që nuk e di dot nëse do t'i bënte dikush tjetër. Do thotë, po kjo është një lojë shumë e rrezikshme, do të jetë shumë i kujdesshëm. Risku i parë që ose rrezikun e parë që ka marrë zoti Taravari është refuzimi i koalicionit me zotin Ali Ahmeti. Nëse i shihni ju kushtet në të cilat zoti Ahmeti i ka ofruar Taravarit dhe partisti që të jenë bashkë në zgjedhje. Thuaj se numri i mandateve ka qenë gjysmë për gjysmë. Realisht BDI-ja është më e fortë në teren nëse i vlerësojmë. Po, për shkak të konteksteve historike. Po, për shkak kontekstit historik është parti që ka dalë nga lufta, është në pushtet 22 vjet. Do thotë këtë çështje e përfaqësimit shqiptarëve në administratë ka partizuar deri në fund. Njerëzit nuk kanë mundur në këto 22 vitet e kaluara asnjë shqiptar tjetër të punësohet në administratën publike nëse nuk ka pasur testerën e BDI-s. Do thotë një sistemi i skajshëm partizimi dhe faktikisht ata 20-30 mijë vota i kanë në stash sepse janë njerëz që ata i kanë punësuar në administratë. Do thot, hapi i parë i guximshëm ka qenë refuzimi i kësaj oferte që ka qenë shumë e majme për Taravarin dhe e dyta është guximi që doli para zgjedhjeve të pranoj ofertën e Mickovskit për një bashkëpunim pas zgjedhor për formimin e qeverisë dhe takimi që kishte një ditë para zgjedhjeve me Mickovskit. Do thot, kjo ishte një luft, ishte një loj shumë e rezikshme, sepse zoti Taravari mundoj edhe të digjej, sepse dhe një reagim jo shumë pozitiv ka ardhur në qytetin e ti, sepse në zgjedhjet që i patëm të mërkurën, zoti Taravari pagoj një çmim, sepse në raundin e dytë të zgjedhjeve mori 500 vota më pak, në krahasim me dyja para, besoj për shkak të këtij koketimi të hapur me Mickovskin. Por kjo, Taravari mund të jetë yll, por mund edhe të jetë një yll që të shuaj. Varet prej Taravari se si do sillet. Nëse përfaqësimi i shqiptarëve në qeveri do jetë i denjë, do jetë i sinqertë, do të demonstrojmë kapacitete se, Ermal, nuk është me rëndësi ju të merë një ministri, dhe ata ministrit mos din të menaxhohen. Do të thotë, ju i merrni këto ministri që ti menaxhoni dhe këto ministri të zbatojnë projekte, plane që do të jenë në shërbim të qytetarëve, jo vetëm të shqiptarëve, po të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Të luftojnë krimin, të bëjnë reforma në drejtësi. E dini ju që vetëm 2% e qytetarëve të Maqedonisë ju i besojnë gjyqësisë. Do të thotë, është një gjendje shumë e rëndë në aspektin e sundimit ligjit dhe luftës kundër korrupsionit. Nëse zoti Taravari dhe bashkë mendimtarët e tij të partive tjera në Vlen, Izet Mexhiti, Bilal Kasami dhe Afrim Gashi janë në gjendje që t'i adresojnë këtë çështje të rëndësishme për shqiptarë, por edhe për gjithë qytetarët e vendit, mendoj se ky yll do ngritet, por nëse nuk arrin këtë ta bëjnë, mendoj se do digjen shumë shpejt dhe do jetë një fatkeqësi vërtet për shqiptarët, sepse do jetë shumë vështirë pastaj
të krijohet një frym e re opozitare e cila do ta sfidoj Bodin. Nasir, mendoni që brenda koalicionit vlen në qoftë se ata ju propozojnë portofole ministrore, ata do të vendosin emra të rinj të cilët janë ose do të thoja janë të panjohur ose janë njerëz të tyre të afërt besuar për shkak se këta vet edhe zoti Taravari, por dhe ata që ju përmendët drejtojnë anën tjetër komuna. Mund të jetë kjo strategji, duke qenë se pas një viti dhe vetë unë kam pasur një prej pjestarëve të koalicionit vlen në intervjiz dhe a i ka thënë shqiptarët na besojnë dhe pas një viti në qofë se ne nuk përmbushim asin nga kërkesat pëse ata na kam votuar, të na dënojnë zgjedhjet lokale. Kjo është reziku. Mendoj se njerëzit që do t'i propozojnë drejtojnë resort në ministri do t'jenë profesionist, njerëz me përvoj, njerëz që din. Nuk është puna, është e rëndësishme se ato ka një mandat politik, por edhe do të kene dhe kompetencë. Nëse, për shemë, do të përmendi vetëm një rast në ishë qeverin. Një, ka qenë Azir Aliu, ministri administratës dhe shoqërisë informative. Një profesionist i cili, për një kohë shumë të shkurt, i detektoj gjitha problemet e kësaj ministri edhe ofroj zgjidhje. Çështje tjetër pastaj pse kuvendi nuk i miraton këto ligje, është përgjegjësia e dikujt tjetër. Po, pastaj ka një përgjegjësi e ministrit është që detektoj këto probleme, t'i adresoj, t'i jap zgjidhje, të propozoj ligje dhe t'i mbroj ditë si t'i mbroj. Nëse ministrat që do t'i propozojnë janë në nivelin e këtij ministri, është një shembull i mirë, po prandaj po e theksoj, do të jenë në nivelin e këtij ministri, besoj se do të djegin veten, por do të djegin edhe kauzën e shqiptarëve dhe kauzën opozitare shqiptare në Maqedoni. Nasir, dhe një pyetje të fundit, në fakt mendoni se do të ketë një përplasje të fortë opozit pushtet pak të midis faktorit shqiptar, si e shikoni të ardhmen e Ali Ahmetit në qofse paraprim që ai do dali në opozit, pak të gjitha diskurset janë që ai po bëtë gati për qënë tashmë në opozit, si e shikoni vazhdu e shmërim politike të ti? Duket se do jenë në opozit dhe shikoni, ju nuk mund të detyroni dika me forcë që u merë në qeveri, nëse vërtet ai nuk donë që u merë në qeveri. Dhe besoj se BDI-a këtë mesaje e ka marë, kuptohet që ato do të shfrytëzojnë edhe të gjitha mjetet e mundshme legale që ekzistojnë që të, si themi, të anëzin jetën Mickovski gjatë formimit qeveris, por edhe gjatë votimit të qeveris në parlament. Loja e BDI-s besoj se është më e rëndësishme pasi të formohet qeveria. Ata kanë krijuar një koalicion të gjerë në zgjedhjet që shkuan, kanë marrë me veti disa parti shqiptare dhe disa komunitete etnike. Nëse deputetet e këtij bloku në parlament i qëndrojnë rezistencës apo të ndimit, sepse pushtetit do të përpiqet që ti josh me oferta që ta braktisin frontin dhe t'i bashkojnë qeverisë. Nëse këta deputet që janë zgjedhur në nësiglën e frontit evropian arrinë që t'i rezistojnë këti të ndimi deri në zgjedhjet lokalet vitit arshëm, në vjeshtën e vitit arshëm, besoj se BDI-a do t'a, jo vetëm që nuk do t'a humbë shtetin që e ka, po besoj se në zgjedhjet lokale mund të rikthehet, nëse do jenë edhe parlamentare, besoj se do t'a përsërit sërish fitorën të elektoratit shqiptar. Po kjo varet edhe prej, e thash, prej mënyrës se si do të zbatojnë apo si do të ushtrojnë mandatin përfaqësuesit politik të vlenit në qeveri. Një pyetje të fundit, pak shë edhe për arsye për të kuptuar dhe pak më shumë unë vetë, në cilat zona ka fituar vleni, flasë zonat shqiptare, kushka, apo zonat, apo ku ka fituar BDI-a, për të kuptuar pak më shumë? Dhe thot BDI-a ka fituar thellë në zonën e 5, që i bie Kërçova, Dibra dhe Struga. Ndërsa BDI-a ka bërë, vleni ka bërë një surpriz, Shkupi është opozitar, kryeqendra është opozitare, dhe thot, ne në Shkup kemi një komunë shqiptare, ka emrin Qajer, aty opozita ka korë sukses, dhe kjo fitore shumë e rëndësishme për zotin Izet Mexhitit, sepse kjo në një mënyrë e legjitimon e braktisi BDI-n dhe formojnë një parti ti dhe tani e kuptoni dhe të me partinë ti dhe me blokun tjetër opozitar, arin është i vetmi
që në njësi zgjedhore ta fitoj Bëdin. Pastaj në të gjitha njësi tjera zgjedhore, në dysh, në gjasht, ka fituar... Ta një dysh, gjasht e Tetova ku i bje, do më thënë, që është Bilal Kasami më zgaboj? Gjashta është Tetova dhe Gosivari. Do më është Bilal... Dërsa njëshi është një pjesë e Shkupit, dhe dyshi është një pjesë e Shkupit bashkë me Kumanovën dhe Likovën. Se mos gaboj, do me thëmë Bilali drejton komunën e Tetovës dhe Gosti... E Tetovës, gjashta, do thëtë njëzja zgjedhore gjasht, që nëzjerë 20 deputet, përfshin komunën e Tetovës, Gostivarit, dhe komunat rurale për rrëth këture qytete. Informuar mirë jam për to zona, dhe do informuar ma koma më mirë për Maqedoninë e Veriut, duke qënë se indje ka pasapi. Naser, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për të intervistë. Ka gjë, ishte kënaqësi. Dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar ta shpërndani sa më shumë, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.